Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, jemi rikthyer sërish në emisionin Adria Sport Tun Adrianet dhe sot do të flasim për disiplinën e futbollit. Është mbyllur java e 20 e kampionatit kombëtar të futbollit dhe rezultatet e tij ishin këto: Vllaznia Teuta 2-0, Kamza Skënderbeu 1-2, ndeshje luajtur në Tiranë, pra në Kamëz, Partizani Kuksi 1-3, ndeshje luajtur edhe kjo në stadiumin Sermas Sermasi, Laçi Luftëtari 2-2 dhe Flamurtari Lushnja 2-0. Renditja e përgjithshme e kampionatit shqiptar të futbollit pas javës së 20 të tij është kjo: Skënderbeu në vend të parë me 46 pikë, ndjekur nga Flamurtari me 35, më pas Kuksi 32, Laçi me 30, Kamza me 29 pikë, Partizani me 28, Luftëtari me 27 pikë, Vllaznia me 21 pikë, Teuta në vendin e 9 në tabelën e klasifikimit me 17 pikë dhe në vendin e fundit është Lushnja me 10 pikë. Do të diskutojmë pra për javën e 20 të kampionatit të kombëtar të futbollit e Curinë e Teutës, po do të prekim edhe pak temën e gjykimit të skuadrës së Skënderbeut, i cili prej UEFA-s tashmë pret një vendim shumë të rëndë. Për të diskutuar rreth këtyre tre temave kam tre kolegë të mirë gazetarë me të cilët do të diskutojmë sot në këtë studio. Artur Korriku, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, jeton. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Drilon. Pra janë tre kolegët e mi gazetar. Artur, si e pat javën e 20 të kampionatit kombëtar të futbollit? Java e 20 e kampionatit kombëtar të futbollit, për sa i përket situatës në tabelën e klasifikimit, nuk solli ndonjë gjë të re. Korça vazhdon të ruaj distancën e thelluar ndaj ekipit të dytë, 11 pikë tash më larg vendit të dytë. Pra ajo bën një kampionat të qetë. U duk sikur Kamza do ta befasonte Korçën pasi shënoje parë dhe për një pjesë të mirë kohe që ndrojnë avantazh dhe menduam se mund të kishin bërë me një javë që do të bënte diferencën nga radhët e kaluara, por nuk ndodhi ashtu. Korça ka gjeti forca dhe e fitoi ndeshjen, e menaxhoi mirë takimin. U duk sikur Korça nuk kishte fare as lloj ndjesie lojtarët nga çka u tha dhe çka thuhet lidhur me një dënim të mundshëm që mund të marrë Skënderbeu nga organi më i lartë i futbollit evropian. Duke se futbollistët vazhduan rrugën e tyre dhe arritën rezultat. Rezultat i papritur, ose si të themi rezultat pozitiv, ishte për Kuksin, sepse kampionati për mua luhet tashmë për vendin e dytë, kush do marrë pjesë në Kupën e Evropës. Dhe Kuksi me ndryshimet e merkaton e dimrit dhe me... Janë gjerë skuadra që kanë... Po, Kuksi për bën hapat sigurta, sepse për i fiton ndeshjet. Ardhje trajnerit Austria ka ndryshuar situatën në ekipin e Kuksit dhe që mendohet që ky do jetë Kuksi do jetë një nga tre skuadrat që marrin pjesë në Kupën e Evropës. Pra kemi një që merr pjesë në Champions League dhe dy tjerë që marrin pjesë në Europa League. Mendoj që Kuksi me këtë seri do jetë dhe Vlora do jenë dy ekipet që do marrin pjesë për mendimin tim në Kupën e Evropës si vjet. Ndërkohë që e fortë është gara dhe në fundin e tabelës së klasifikimit. Vllaznia Teuta e Lushnja. Në mendimin tim Lushnja ka prerë biletën sepse nuk po bën më nuk po merr më pikë, ndërkohë që do në loja në ekipe që kush është ekipi tjetër që do shoqëroj Lushnjën. Ka ende edhe janë dy faza pothuajse të paprekura, të paluajtura, kështu që pikë ka shumë lojë dhe që do ta shohim në javët e ardhshme se si do paraqitet. Neve kuptohet që na vjen keq për ekipin tonë, ekipin e Teutës, i cili ende nuk po gjen forcat e duhura për të dalë nga situata, për të dalë nga zona e ftohtë. Megjithse në Shkodër bëri një prezantim mjaft dinjitos, ekipi luajti shumë mirë dhe po të shohë statistikat, Teuta ka më pozitive si mbajtjen e topit, gjuajtjet, goditjet në portë, goditjet e korneve. E gjitha mirë, po futbolli ka është kurënesh edhe nuk pasqyron rezultati atë që ekipet japin në fushë. Jeton për ju si ishte java e 20 e kampionatit? Është një javë pa surprizë, pati surpriza, nuk pati surprizë. Surpriza ndoshta deri diku mund të ishte surprizë Kuksi fitore në Tiranë, edhe pse domun për momentin dhe në javën e fundit e ekipi në Laçi le të themi deri diku surprizë, sepse ja. Kemi mësuar që skuadra shikoj se ekipi mos harrojmë se ekipi Gjirokastë, ekipi Ilustrat ka rrafur fitoi me ekipin e Skënderbeut dhe me Kuksin. Kështu që nuk është janë parë me Teutën. Nuk është edhe me Teutën, nuk është për të habitur ai barazim, madje por po të mos ishte gabimi i portierit dhe i mbrojtjes së Gjirokastit të shkonte me 3 pikë, do dilin me 3 pikë nga Kurbini. Po të them që ndoshta Kuksi mori 3 pikë pak
ndoshta edhe me pak fat në pasdarës me të kushte lojtarëve të Partizanit. Pati kontestime ana e drejtuesve të Partizanit. Shiko, ekipi Partizanit ka vite që ka vetëm kontestime dhe sparin asgjë, pasi edhe në ekipi Partizanit mund ngjeltë lojtarë më pak. Përsëri domun, mund ngjeltë 9 lojtarë, pasi lojtarë kosovar për shkaktojnë ndërhyrje për të kusht direkt, edhe pse kishin të verdhë dhe prap gjyqtari u rezervuar duke mos dashur të prish balancat dhe mos kishte probleme të tjera. Pasi Partizani mund ngjeltë edhe me 9 lojtarë dhe me të merituar. Ishte një tensioni pa i domun jo normal nga ana e lojtarëve të Partizanit në kohë që udhëhiqnin. Sa i përket ndeshjeve tjera, Flamurtari Lushnja ishte një ndeshje e cila dihet se pa akoma pa filluar, domthonë ndeshja pasi ka problemet që ka ekipi Lushnjan me jo me trajnerin, me lojtarët, jo të lërime me radhë. Ndërkohë që Teuta po bën atë që domthonë më kujton Teutën e para 3-4 viteve ku rrezikonte dhe rrezikonte deri në javën e fundit. Edhe vjet rrezikonte Teuta. Dhe fat vjet pak më ndryshe, por fatkeqësisht edhe më kujton atë vit pasi kemi trajner dyshën Begeja Biturku, që janë ndër për mua janë trajnerë shumë mirë të dy, por që kam përshtypje se nuk i përgjigjen në lojtarët, pasi trajnerët po lëvizin, por pa të lojtarë janë, nuk është se po përgjigjen atë që kanë. Dy vjet më parë ka qenë njëta dyshe e cila e mbajti në e shpëtoi. E shpëtoi. Ata janë dy djem, janë dy trajnerë shumë mirë dhe trajnerët të cilët punojnë me zemër për të Teutën, pasi dihet historia e Begezë dhe Biturkut, por që si duket gabimi i presidencës që ka marrë këto lojtarë dhe po investojnë në këto lojtarë, pasi në fillim të kampionatit u pam që u krijon një ekip pretendent duke u investuar në infrastrukturë, duke marrë lojtarë të mirë, duke dhënë paga të larta, ndërkohë që nuk dole asgjë nga ato që u premtuan në saktë fillim. Dhe kjo, jo se nuk u bën puna, por që edhe lojtarët nuk janë përgjigjur. Pjesa më e madhe. Dhe kam përshtypjen shumë pak lojtarë janë ato që cilët luajnë me zemër në ekip. Jetoni thotë nuk janë përgjigjur lojtarët e trajnerit edhe fushës së lojës, ndërkohë që jo vetëm. Dhe jo vetëm, ndërkohë që ju driloni më pranë ekipet të Teuta sepse mbuloni edhe shtypin e shkruar. Jini më pranë se ne të tjerë. Çfarë po ndodh tek Teuta? Realisht Teuta e nisi sezonin me ambicie të mëdha, nisi duke bërë një fazë përgatitore të shkëlqyer në kushte komode mjaft mirë në Itali, e cila zgjati më shumë se fazat e tjera përgatitore, më pas kthehen Durrës dhe vazhdojnë një tjetër fazë përgatitore për mbyllëse, le ta themi, në Maqedoni, me Magani në kryen atë periudhë për të konsoliduar ekipin, u afrohen lojtarë cilësor, të paktën ishin lojtarët e kërkuar nga Magani, dhe me ambicie për të bërë një sezon të madh, ku minimalisht synoi pjesëmarrja në Kupat e Evropës. Fillon kampionati, nisi mjaft mirë, u fitua trofeu Paskuçi dhe më pas ndoshta euforia filloi pa filluar mirë kampionati me ato dy fitoret e para. Dhe më pas fillon rënja, një rënje vazhdueshme e cila vazhdon dhe në këtë moment kemi 20 javë. Kjo rënje rënje e lirë. 20 javë kampionat, Teuta ka vetëm ka arritur të marrë 4 fitore, 2 përballë Vllaznisë dhe 2 përballë Luftëtarit. Pra një ekip që kur e shikon mënyrën se si luan në fush, t'i jep përshtypjen që nuk meriton atë pozicion që ka në klasifikim. Por në fakt veprimet psikologjike kjo çfarë po ndodh? Nuk mendoj se është vetëm çështje psikologjike, unë mendoj se ky është një problem që lidhet kryesisht me repartin defensiv, me mbrojtjen dhe me portierin. Nuk koordinojnë lojtarët me njëri tjetrin, skuadra nuk është kompakte, çka ka? Mund themi që ndoshta mungon fillimisht, mendoj që pikës parë mungon një lider, ndoshta është ai lojtari që i lidh, që jep maksimumin, që arrin të bëjë komunikimin me të gjithë lojtarët në fushë. Me sa kam parë më duket sikur mungon një lojtar i tillë tek Teuta dhe përveç kësaj shoh që në mbrojtje ose edhe në reparte të tjera sikur mungon komunikimi lojtar me lojtar, ndoshta duhet dikush që të marrë më tepër përgjegjësi në momente të caktuara dhe në momente kur ekipi ndodhet në vështirësi. Kjo gjë duket sikur të gjithë mendojnë, "Okej, un kam për të mbajtur lojtarin X", pra dhe në këtë moment fillon kur trajneri. Po pra detyrat e trajnerit, por në këtë moment fillojnë edhe gabimet. Kam përshtypjen që duke bazuar tek ajo që Teuta ka dhënë deri tani, duhet kishte pak më tepër pikë në klasifikim, por këto gabime që Teuta bën në mbrojtje e kanë dëshkuar dhe e njëjta gjë ndodhi edhe me Vllaznin. Me Vllaznin ishin golat të dy, golat janë goli i parë mund të themi që ishte i Çinarit, një gol i shkëlqyer mënyra se si lojtari goditi nga distanca, por kam përshtypjen që portieri kishte kohën e mjaftueshme për ta devijuar. Ndërkohë te goli i dytë i shnuar aty, pastaj mendoj që ishte një gabim, sigurisht një gabim i portierit në atë moment. Por nuk pra, është çështja vetëm pra dy golet le të themi për fajt të Guardianit dhe Teutës, Teuta u psua na portierit di apo.
duke marrë të gjitha ndeshjet që ka bërë Teuta, ndoshta edhe ky ndryshimi i portierëve në kup luan njëri në kampionat tjetri. Kjo ndryshon kjo ndikon kanë përshtypjen ke skuadra edhe ndoshta edhe vetë lojtarë, ndoshta krijon një lloj pasigurie tek ata dhe nuk arrin që t'japin atë më të mirë, ndoshta ndihen të pasigur. Çfarë pasigurie do ketë ku mbrojti ke patë lojtarë dhe portierë është po njëjtë në kampionat? Çfarë pasigurie do ketë? Në kupë është gjë tjetër, rotacionin aplikojnë. Rotacionin e gjithë aplikojnë, nuk ka lidhje e punë. Ideja është tjetër, kompeticion tjetër. Po bash kompeticion tjetër, patë mbrojtë lojtarë, nuk ka siguri po. Ke patë mbrojtës dhe patë portier. Çfarë pasigurie do ketë? Kjo është pasiguria pra që shkakton gol. Po nuk është pasiguri sepse unë pse ai portier pse Moska luan kupën dhe Kastratin në kampionat apo pse Dedić luan ku diun një Dedić luan fare se është po mas i emër luan ku diun ai luan Shkodrani luan Sykja në mbrojtje dhe e ndjen luan Shej Shkodrani Sykja i ka larguar është larguar nga Teuta po të mas i shem po t'jap emra ndërkohë që pasi tani ka filluar kampionat po t'jap si emra ke lojtarë të cilët kanë qenë titullar dhe në kupë normal ka hyrë një njerëz. Këto ata të cilët ke portierin që ka luajtur vetëm. Kjo ndikon pa negativisht pa të ndikon psikologjinë e lojtarit. Ke ekipet shumë të mëdha të cilët e aplikojnë notacionin. Reali e bën atë. Ke gabim. Atë po t'jap një shembull Thierry Henry, ë legjendë e futbollit evropian e botëror. Para pak ditësh një deklaratë për media tha që Rashford nuk e diskutojmë gjithë vlerat e tij, apo është një lojtar i shkëlqyer. Edhe tha, është një lojtar shumë i mirë, por ka bërë gabim që qëndroi ke Manchester United. Pasi një lojtar ka nevojë të ketë vimësi dhe të luajë vazhdimisht për të kapur ritmin. Në moment që ti ndryshon një, humbet ritmi, humbet aspekti psikologjik, një lojtar fillon edhe ndihet edhe keq, humbet. Do ti mendon që Teuta ka lojtarë të cilët mund t'i mbajnë dy ndeshje në javë? Ose tre ndeshje sepse nëse luan të dielën, luan ndeshjen e kupës dhe ka prapë ndeshjen e dielën, ti mban në ngarkesën? Po nuk është kampionati jon me këtë ngarkesë. Po jo, okay, mban një javën e kupës, sepse po, këtë po flas. Mban një javën e kupës, kupa Shqipërisë është eliminuar nga kupa. Si do ndikoj psikologjikisht te lojtarët? Nuk mund të ndikoj. Psikologji, ndikimi psikologjik është interesant. Në momentin që një lojtar gabon, përveç të tjerësh ai edhe vet fillon edhe humbet besimin. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ndoshta mënyra e mbase shumë gësimi se po mbase shumë ndeshje, po bën shumë gabime se ishte 1-2, asgjë tjetër, po ka çon fillim kampionatit. Shërtet vetëm ka vetëm 4 fitore në 20 javë është çik pak. Edhe sportat kës pasi nuk ka si mungon kush, nuk ka si mungon asaj asgjë domun. Po të shikosh ekipet të Utës pak në qoftë dhe terren sportive të Sevillës i ka shumë më të mirë se shumë ekipe të tjera. Po edhe edhe stadiumi apo edhe kushtet e tjera të caktuar. Por tash është dy faza përgatitore shumë të mira, shumë shtrenjtë. Lonin po bjer po bën gjiro rreth lotit dhe nuk po thotë që është falëtarë. Po ja, lojtarët. Jo, unë nuk thashë se është falëtarë, unë po them që edhe këto ndikojnë tek lojtarët, po sigurisht nuk thashë në fillim që ndeshën e ka shumë lojtarë disa raste që u kam shkuar për të ndjekur seanca stërvitore, edhe kam qenë edhe me Drilon, kam pa që shumë prej lojtarëve të cilët e konsiderojmë veten titullar janë krye lart, edhe kundrejt trajnerit. Po nuk mund të dalë lojtari i cili qoftë titullar apo edhe stolit. Në momentin që ti humbet një ndeshje e cila po themi kot me ndeshjen me Gjirokastrën, që ishte në Durrës dhe ke një ndër rivalet kryesor për themi nëse do shpëtoj apo do bie. Dhe po të them këtë, lojtarët i cili dalin duke qeshur nga dhomat e zhveshjes. Në të kohë që ta njëri ka bërë namën e zjetë duke folë lojtarëve se për rezultatin, lojtarët delë dhe kokë lartë dhe tjetë një busqeshe të ironizon, kjo është e bukura. Dhe qa përët nga këto lojtarë? Ta shënë shumë pak lojtarë të cilët përluajnë si që duhet me ekipin e Teutës dhe përjapin maksimumin e tyre. Kjo është problem i drejtuesve pikës pari. Dhe ky problem fillon që në merkaton e verës. Këtë ekipe ka bërë Magani, nuk e ka bërë as Begeja, as Nisa që ishte. Jo, nuk e bërë pa trajnerëve, po Magani, po tani ne po flasim, jemi në një moment që se ne gjithmonë bëjmë kokë turku, bëjmë trajnerin direkt. Po bëhet kokë turku sepse funksionon që Magani ka marrë lojtarët që ai donte tek Teuta. Apo jo. Edhe në momentin që ai u largua tha nuk mbinden lojtarët. Ky ishte motivacioni që ai u largua. Dhe në këtë moment, si u binden atij, si do i binden këtyre të tjerëve ose si do japin ato sinjale që këto trajnerët e tjerë duan në këtë moment? Kjo është pikpyetja. Pra, në momentin që një trajner thotë unë do marr X lojtar dhe mori disa lojtarë të tillë, larguan lojtar veteran nga ekipi i Teutës në merkaton e verës, ose më themi u larguan të gjithë lojtarët më të mirë që kishte një bosht për disa lojtarësh kryesor, duke filluar nga mbrojtja Rustem Hoxha, Kotobelli, Dita edhe me radhë. Dhe në moment Lena u rikthye. Lena ishte një vit më parë. Dhe në këtë moment tani ti largon Ta lojtarë me pesh. Janë lojtarë cilë kam pesh. Një skuadër të re, shikon që gjërat nuk ecin mirë dhe gjeni mënyrë dhe largohesh.
Ndërkohë që një lider që thotë Lloni që ishte një lojtar i cili përveç themin atë pjesës së lojës, po që të mbajë edhe pjesën e ekipit, të flasë lojtarëve siç mund të kishim Rustem Hoxhën, siç ishte Hodo. Hodo. Nuk është se ke. Nuk keni lojtar të tillë si marr Hodon e larguan. Masë në Hodës, lojtar me domun lojtar i cili kishte vite me Teutën, lojtar i cili edhe lojtar edhe shokët e ekipit e ngjonin thjesht për respekt edhe për atë eksperiencë që kishte. Po edhe lojtar i cili kishte cilësi. Dhe një lojtar i tillë më kon. Shpirtin fush. Një lojtar i tillë më kon Teutës. Më jep një emër lojtar, më jep një lojtar i cili bën të njëjtën gjë që siç bën ku diun themer Hoxha apo Rizvani apo Hodo me ekipin. Më thoni lojtar i cili jep zemrën në fush apo lojtar i cili nuk për një moment vetëm nuk e pranon rezultatin dhe lufton. Asnjë. Kjo çhyben për nëse do duhesh si çhybe janë shumë të tjerë në fushë japin maksimumin, por nuk është problemi. Janë edhe disa që ndoshta aq mundësi kanë, aq cilësi e kanë, e kupton? Tash ti nuk mund të kërkosh bëhet Messi një lojtar që aq cilësi e kanë. Po dëna nuk po them të bëhet as Messi as Ronaldo, po them se një lojtar i cili ka për detyrë të bëjë X, po një X detyrë që ka trajneri dhe ti shkon, ai është mbrojtës ndër mua para sulmuesit. Dhe ndërkohë që trajneri, trajneri lëzon nga sore duke thënë të kthej apo duke dhënë udhëzimet, ai vazhdon me kokën e vet. Disa lojtarë apo ke mbrojtë larguam pra, disa lojtarë të tjerë. Po tani largom gjithë ekipin atë të futen në jo ta kam edhe pak më emra se kështu në përgjithësi mbrojtja e Leopardit më dhe janë 6. Disa çka ka mbrojtë Teuta, dilin lojtarët e Teutës mbrojtës, sa mbrojtë ka Teuta, apo ato lojtarë në kupën e kampionatit. Edhe një ndeshje që futa i shket dhan shehat dhe ndeshje që ajo të gol. Një ndeshje e gjithë ato autogoli që bëri e katapultoi në Kroaci sepse bëri lvizje të madhe. Ç'a? E katapultoi në Kroaci pra. Po e marrim në mënyrë figurative. Ai më duket si paradoks apo rrik. Po realisht paradoks është. Jo, unë nuk e shoh më shumë ke emrat e veçantë defektin sesa tek kolektivi, sepse është një problem që e para punës se këto ekipet shqiptare diferencat kanë të vogla me njëra tjetrën. Nuk është për shembull se këto që janë më sipër të Udës kanë një ekip shumë të mirë, një skuadër më të shumë. Ne pamë me lojë ditën në skuadër. Aty janë skuadra, pra defensa janë të vogla, heq Koçën për mua që bën diferencë dhe pjesa tjetër janë aty. Jo skuadrat të cilat mund të marrë pikë këto jashtë janë rezultate. Se për shembull, ndeshja që bëri flamurtari me Lushin. Lushin vënë fund. Po ishte ndeshje nuk pa nuk tregoi në supermarketi të madhe, supermarketi skuadra e flamurtarit kaçi Lushin. Pamësisë rezultatet, po nuk tregoi as gjë në fush. Pra vrapun të dyja palët, tu më bërë dy gole, po nuk është e mposha me loj, me volum. Kurse Durrësi për shumë dje, neshe dje ishte e kundër, dhe Durrësi e dominoj lojnë, qërgulloj më shumë tove, qërgulloj jeshtë zakonisht mirë. Durrësi më duke se ka probleme mërë në zonë, pra duke se kur i mungon lojtarit gol. Ashe lojtarit që zjatë komën para porës. Lojtarit pikrisht, aji që bën gole, më duke, këtu qaloj me fjasin, nuk qaloj asme i vend tjetër. Golat ishin episode, nuk ishin gole se rezultati i presionit madh. Kishe parë portierin në rastin e golave? Ke parë ndoshta, pavarësisht ai bëri goditë të bukur, po unë nuk e fajsoj për veten. Atë golat e Shkodrës ishin gole ishin gole episodik, nuk ishin gol si thash edhe se rezultati i presionit madh një lojë edhe ishte rezultat logjik. Përkundrazi, luajti Durrësi lojën. Po analizoj natën e djeshme. Ndërkohë un kam mendim tjetër që kjo skem që ka kampionati shqiptar skem e konsumuar, kjo me 10 skuadra, nuk i përgjigj realitetit. I bie të gjithë përballesh me skuadrat. Po jo, po nuk i bën, nuk vetëm ne aplikojmë edhe në një shtet tjetër që nuk e di si. Po ja, nuk shkon kjo si sepse mund të kishe ndoshta mund të ishte minimumi me 12 skuadra, edhe 4 skuadrat e para të bëshin një fazë play-offi për të përcaktuar kampionën edhe ato që do marrin pjesë në Kupat e Evropës. Kurse pjesa tjetër, kurse me 10 skuadra penalizohen dhe skuadrat që se meritojnë me dalë nga kategoria. Kështu ja për shkak të kampionati është më i fortë çu. Jo, mos. Si është më i fortë ndërkohë që përballesh katër me ekipin e Lushnjës? Nuk më duket më i fortë çu. Por kur përballesh katër me Partizanin. Por jo, për mua ka skuadra. Po njëta gjë, s'ka lidhje, ai moment që ka nuk jam Partizani se skema dhe penalizon skuadra e Lur katër herë me skuadër. Nuk shkon, nuk ka logjikë. Qëse do të bësh ashtu, bëjmë play-off-e siç aplikohen në shtetet e tjera. Play-off, play-out, është gjë ka ke shumë, domthon, as më tepër kemi kampionat me as nivel nëse ato. Të duhet vendos këto rregullore, kjo rregullore më dhe mua nuk pëlqen. Nuk është se ka rrit kampionatizmin, ja. Nuk është se ka rrit, jo. Për mua do të ishte ideale do të ishte me 12 skuadra. Edhe po janë ca skuadra që dalin parazite pastaj gjatë katërt para.
është më mirë të ketë parazita apo të ketë një ekip, si më fal korrekt, si luan Kukçi me Skënderbeun, po themi dhe në katër ndeshje falmitësisë dhe disa ndeshjeve ka 4-4 klibin në 12 pikë. Apo dal një ekip që do përballesh një. Jo, në këtë lloj manuali që ata kanë ndërtuar me 10 skuadra, është ideja që të gjitha skuadrat pretendojnë qoftë për të ngelur kategori, qoftë pse do të bëhet ashtu? Pse bota i ka? Po nuk jemi në nivel, nuk kemi pra, korrekcion. Po mirë, ti do të përshtatësh kampionatin mbi bazën e popullsisë që ke. Pra kemi popullsi 2-3 milion banor, do kemi skuadra me 12, do kemi me 20, sa ka Italia. Edhe me 12 është provuar skema në kampionatin shqiptar, edhe me 14 edhe me 16. Nuk janë fikse. Po është ndryshuar, nuk janë fikse ato. Duhet ndryshu. E bëm kaq vjet. Kaq tash do të kalojmë, kemi kaluar sa. Është bërë edhe ka qenë niveli i futbollit. Është niveli i futbollit. Nuk ka qenë rezultative apo korrupsion. Ato po është punë tjetër, pse korrupsioni si me 10, si me 12 pesoj është. Po të gjitha më jep një vit vetëm ku ke ekipin e fundit, nuk e ke pas të dalur akoma pa fare fillim janë. Me këtë skem Tirana është kategori 2. Kavaja në kategori 2. Elbasani në kategori 2. Dinamo në kategori 2. Gjithë skuadrat me emër që kanë marrë kampionatin Shqipëri janë kategori 2. S'ka kuptim. Po pse s'ka kuptim atë se ato kontribut kanë dhënë ato? Çfarë duhet bëjnë ato? Lu Kamza, Laçi, luajnë ato dhe nuk hyn skuadrat e mëdha. Po pse nuk hyn Dinamo vjet? Se nuk ishte mundësi më tur se ta sjarë këtë çështje. Po se këtu nuk bëhet debat, korrektim në jetën e debat. Ti thuash me fjalë. Pra me këtë pra kjo skem penalizon. Kjo skem penalizon. Kështu ja do dali Dosi, do dali Shkodra. Prap një emër i madh i futbollit shqiptar. Tani po pikrisht pra atëherë duke bërë skuadrë me 12 skuadra, ato dyja që dalin janë vërteta që do dalin, sepse i bimë lut më shumë me njëra tjetrën, i bimë lut më larmi. Jo shohim katër herë po ekip. Lu katër herë me ekip. Kjo është çike lodhshme faktikisht, edhe për sunë publikut. Pikrisht pra. Kurse më maf. Kjo domethënë jo po na televizori edhe në dia këtu Allah shqiptar. Bota se më ndërprerë drejtorin mendimin. Ka ekipet e kryesimit thotë, ekipet e mesit, mesi i ardh dhe ekipet e fundit. Ne kemi mes. Ne kemi fillim edhe fund. Mes nuk ka. Ne pasurinë ashtu e kemi, çan pa të çan niveli se. Po, ne nuk ka pra. Ky me 10 skuadra nuk krijon ato skuadrat e mesit, siç ka Italia për shembull, Bologna, Kiev, ja skuadrat e mesit, ja katër skuadrat, pesë skuadrat e para, Juve, Lazio, Napoli, Napoli, Juve për numërë kështu, kemi skuadrat e mesit, kemi skuadrat e fundit. Në këtu s'ka këtu një skuadër ligë ose dy, pastaj gjithë tjerët janë rresht me fjalë. Shqipëria vend ekstrem, dhe oj pari oj. Po pikërisht. Pra, për mendimin tim, federata duhet ndaloj të shikoj këtë edhe sepse kemi skuadra të denjë që janë në kategorinë e dytë ose si e quajnë këto kategoria e parë, tash se kjo është superior kategoria e parë që mund të jenë shumë mund të jenë të denjë për të marrë pjesë në kampionat. E mirë, kjo e vishë me 16 skuadra. Jo, me 16 shumë. Me 16 shumë për kampionatin shqiptar. Kemi nivel tillë. Qofse nesër mund të bëjmë kampionat bashkë me Kosovë. Ne kemi pasi më sa herë skuadra kemi patur atë. Në 14 kulmin kur ka qenë Tirana, Dinamo, Partizani, Shkodra, që ka qenë skuadra Elbasani, Kavaja. Shemini, Kavaja. Me fjalë, këto ka 14 kemi patur. 14 ka qenë me fjalë, me 16 është aplikuar pak, me 14 ka qenë. Kjo. Ne po themi 12. Ne po themi 12 dhe me play-off. Me play-off e play-out. Dhe vjen dhe mund të bëhet. Ç'do të më thonë kjo play-off? Play-off është katër skuadrat e para luajnë me njëra tjetrën. Kush do marrë kampionatin? Të aplikojmë skemën e Zvicrës. Katër skuadrat e para. Po thuj se kemi, po vetëm ajo na mungon. Katër skuadrat. Jo, nuk bëjmë play-off ne. Po kjo është. Meqense duam të shtojmë numrin e ndeshjeve. Meqense duam që kampioni ta meritoj kampionatin, katër skuadrat e para bëjnë play-off, po bëjnë edhe ndeshje për të përsektu se kushën do jenë dy tjerët që do marrën pjesë kupët e Europës. Pra, ta meritojnë me pikë edhe... A shmëte për ndeshje direkte me një tjetër? Edhe pikërisht, edhe katra që do dali, të ketë mundësi që të jetë njarë. Dhe vese mund të ketë bërë paraqitit dinjitose dhe ose munges fatje dhe ne ka penalizut edhe katra. Ate orë në fusë nga rëte që mund të meritojnë dali për kupët e Europës me fjakë. Ndërko, tre skuadrat e funit, lujnë me njëra tjetërën, për të dalë një. Edhe luajnë me një del një hyrë, një del një hyrë. Mund të jap Hamburgun në Gjermani, 5 vitet e fundit, 4 vitet ka dalë play-out dhe ka qëndruar. Po pikërisht pra këto janë skemat aplikuara dhe kjo do ta bënte më të bukur kampionatin tonë. Absolutisht, po absolutisht sepse nuk është se kemi ne atë nivel temi, nëse bie të ndesh katër me Lushtin, di çfarë do të kesh.
Nëse do të ndeshësh me Skënderbeun e di humbin, kjo s'ka lidhje. Kurse pa ta bësh dy skuadra nuk janë pak. Nuk janë pak dy skuadra. Po sepse ndryshon formulën. Po pikërisht, pra ndryshon formulën dhe e dyta me Rakun e heqim se bëjmë play-off, bëjmë play-outin, luajnë. Është një mundësi më shumë për gjithë. Trat fundit luajnë për çdo dy. Të marrë një shembull, nëse një X ekip Kuksi po themi ka marrë një 3 pikë të kontestuar, ndërkohë që në play-off do ketë ndeshje direkte me Partizanin apo me Flamurtarin, dhe aty shikohet si kush do e meritoj. Në ndeshje direkte, sepse aty në play-off janë vetëm ato ndeshje ekipet të cilët luftojnë për atë pozicion. Ja, kjo formulë penalizoi Tiranën. Tirana si ekip për dalë për kategorie. Nuk ishte mirë me emrin që ka. Po si ishte ja doli për kategorie. Nuk e penalizoi kampionatin shqiptar pa Tirana, si bler. Nuk ishte formula më tur që penalizoi Tirana. Po, po. Tirana e penalizoi veten, sepse nuk luajti, nuk dha atë që duhet të jetë në fushë dhe në fund fare era nga kategoria. Po, dhe çfarë dha Lushnjë që ngjit? Si çfarë dha Lushnjë? Po Lushnjë është kategorinë poshtë, luajti më mirë kategorinë. Kategorinë e parë erdhi. Po, pasi shemo, erdhi Lushnja dhe ke Lushnjë. Do ishte më mirë Lushnja për Tiranë, kush ishte më mirë? Po, atë më mirë ta bëjmë kështu, me 10 ekipe mos dalë asnjë ekip. Po kjo është, po mi pa titull vjen ekipi i dobët, po do vi ekipi i dobët. Niveli poshtë, ti ke pak në 10 vitet e fundit që ekipi i fundit e pret biletën akoma pa hyr janari. Po mirë, ky është problem se është niveli i dobët kategorinë e parë. Po, nuk po nga kategoria parë erdhi dhe luftari apo jo? Po erdhi luftari, po dasi pra fort. Nëse do kishte Kamza nga erdhi Kamza. Nëse do kishte play-off, nëse Kamza do lunte me Tiranën dhe ishte nivel, fitonte Kamza për problem tjetër. Nëse Kamza, nëse Tirana do lunte me Lushnjën, dihet se do rritet Tirana. Kjo është ide. Po tani Tirana, një ekip marr me Tiranën ose Korabin, që gjithë vitin rri nuk arrin të marrë ato që duhet marrë të japi kontributin maksimal në fushë dhe në fund fare luan play-out me një ekip të kategorisë parë që gjithë vitin është impenjuar duke qenë maksimum në kampionat gjerman, ke kampionat gjerman si. Po po flasim kampionatin shqiptar më. Po, atje bëhet aplikohet dhe këtu s'bëhet, sepse po është aplikuar edhe këtu dhe nuk ka rezultuar efikase. E ke patur kampionatin me 12 skuadra, me 14 skuadra, po kjo është një debat që smenoj që duhet ta zgjasim me ti drejton. Ta bëjmë me 12 skuadra, 14 apo me 10 skuadra? Po do ndryshoj që po tham ne po. Jo, ideja është. Nuk po të ndryshojmë, ideja është ky kampionat ka rezultuar shumë i fortë. Cilësia është rritur, ke shumë ekipe ngar. Në fakt kampionati bën më fort apo korrik? Jo. Në vitet ky është 2-3 vite fund ky është kampionatet më të forta. Ky si vjen? Ke 3-4 kampionate. Ky si vjen jashtë? Ke 3-4 ekipe që kur fillon i kanë ngar për titull. Gjithmonë ke. Dhe shkëputet kanë bërë nga 12 ekipe. Shkëputet, si që vjet gara, po pa vjet. Si vjet ndodhi që Partizani psoi ndryshime rrënjësore dhe nuk arriti të ishte efikas. Po Partizani do të jetë kampion. Çfarë Partizani flas? Një vit do të jetë kampion. Ke pasur Kuksin 3-0. Po atë vit që doli se pasur Flamurtarin pra. Edhe atë vit doli Partizani sepse në 7 javë të para fillon kampionati Vlaçi për penalizime. Patjetër, po kur fillon kampionati, Flamurtari fillon që ke një kampionat ku 4 ekipe janë pretendente. 3 ekipe janë pretendente. Ke gjithmonë pretendent Skënderbeun, ke gjithmonë pretendent Kuksin edhe Partizanin. Flamurtari, po ti je Tirana në këtë grup, do ishe pa. Sigurisht edhe Tirana ka qenë pretendente, por Tirana ka pasur gjithmonë probleme financiare që kanë ndikuar. Mu më duhet një skuadër shumë simpatike dhe tani që luan në kategorinë e parë Tirana. Tani ka bërë një ekip një Tirana, megjithatë qëndrojmë këtë kategoria superiore dhe flasim për to ndeshjet e tjera. Tani nuk do ta prekim fare atë. Jo, Tirana nuk është, jo, është kategori. Bëjmë emision edhe për kategorinë e parë, veçanërisht për Tiranën. Ne po flasim. Tirana po bën një kampionat një kategorinë e parë aty. Ka më shumë trofe apo jo korrik? Po edhe Dinamo një skuadër me shumë trofe është ka 5-6 vite që rrin. Ka dalë në Artishin tani. Po pra Dinamo, po pra, është në kategorinë inferiore. Kush është arsyeja që qëndron është sepse nuk ka financa. Po si Tirana ka edhe shumë ekipe. Elbasani shkoi i zbriti dy kategori pse se nuk ka financa të mjaftueshme. Besa. Po duhet ketë, duhet i marrë dikush, duhen investime, është mënyra, ka mënyra nga më ndryshmet për t'i marrë këto. Duhet dali dikush që do t'i investojë, ka një projekt ambicioz. Më falem që Elbasani. Këto janë mendime dhe secili ka mendime të vetë. Mos skema që ta mbyllim te me 10 skuadra nuk po bind. Mu nuk po bind, do më shumë larmije, do më shumë emra. Do 12 skuadra. Dhe nëse nesër mund të bëjmë kampionat përbashkët me Kosovën, a do të mund të bëjmë 16 skuadra. Do kishte kampionatizëm më të fortë. Me 10 skuadra mu nuk pëlqen, duket si këto basketbollit. Basketbolli ka kështu me 6 skuadra, me 10 skuadra, nuk pëlqen fare. Nuk pëlqen që një skuadër luajnë katër herë me njëra tjetrën, nuk pëlqen. Po pse ekziston mundësia që të bëjmë një kampionat të përbashkët edhe me Kosovën? Pse jo? Futbolli bashkon. Futbolli është olimpizëm, është sport
vllazëror është sporti bashkëpunëse më së bëri. Jap një shembull që edhe ekipet Kuksit e propozuan në kur presidenti ishte Ram Gjesi u propozoi që të merrte pjesë në kampionatin e Kosovës dhe stadiumi të kishte në Prizren. Stadiumi Kuksit ishte në Prizren. Dhe ishte ekipi, ishte një ekip shqiptar, por që do merrte pjesë në Kosovë, duke qenë edhe gjeografikisht shumë afër. Që nuk është ndonjë abje, por ka edhe raste shumë shembuj të tjerë në Angli që ka ekipe të Wales apo të. Ky do ishte një krim për futbollin shqiptar. Jo, pse të higje atje, ne do bën stadiumin aty ato ka po miratohet edhe ajo projekti i ri i stadiumit Kuksi, stadium tepër modern, i mulum gjithë anë. Me fjalë po është në fazën e. Tjeton që jetë më pranë Kuksit, ç'a stadium është ky? Sa nuk është më pranë Kuksit se po jetojnë në Kuksit. Po sipas tifozë ka burimet e vetë të sportdashë. Se me gjizi rrigjit ditën. Them këte, është të paktën projekti është shumë i bukur, po se sa realizon projektin në Shqipëri është tjetër. Sa bënç do tjetër i stadium dhe qa projekti, paka shumë anglesë. A i stadiumin, nuk më flasë për stadiume me tipit projekte anglesa, po shiko. Shiko se, më të banalizohet, për temi anglesë nuk ka përshtuje. Jo, anglesët ka stadiume. Du emblin. Stadiume kanë thao, stadiume thao, emblin ka stadiume 10.000 vete, po që rinë aty, komod është mbuluar, s'ka pshiu, s'ka pera. Po vet për këtë ka bërë fjalë gjë, sasia e kapacitetit. Jo, ka bërë mënyrë se ndërton. Ke një vil 3 kaçe luksose, por ke edhe një kaçe luksose. Pa luksose s'është dhënë tjetë shumë e madhe. Rëndsi ka tjetër ndërtuar më mirë dhe kuçi me atë projektin që ka paraqit, sepse është skuadra tash që ka kaq vjet, që është në nivelet e larta të futbollit dhe bën ndeshje ndërkombëtare dhe shkon në stadiume të tjera si Korça, ka ardhur kohë që të ketë stadiumet e veta. Pra, duam të rrisim nivelin. Do të kesh shpintate. Me fjalë shkosh në tenderim ndërkombëtar. Ço shkosh do të bëj? Ai ashtu Korça e kanë në fazën e pjekjes. Po ndërton stadiumin me fjalë, do bëj. Pse edhe Kuksi? Tirana po ndërtohet i madhi, kështu që pse Elbasani e ka, Shkodra e ka. Shkodra ka. Vetëm sa qytete të cilët kanë. Vetëm Durrës kanë po ndër Durrës kanë mbetur me. Durrës kanë nevojë për konstruksion, se ka gjithatë impiant, Durrës e ka rradhë për qark. Dhe ka shumë bukur me fushat e dyta që bëhet servit dhe ka si ashtë e aji mund përmisohet struktura që të ambullosh nga një krah, nga krahu tjetër. Pa da shumë i madha, shumë i shëmtuar është. Ajo është pun tjetër, prapë, nuk është si i Kuksit, është shumë i mirë. Jo, i Kuksit është jashtë parametrave. Po është stadium. Ajo stadium nuk është. Ajo nuk është stadium, i Kuksit, nuk është stadium. Kurse aji Durrës është stadium. Me fjalë, me të gjitha parametrat. Me të gjitha duhet të ketë nivel të skuadrave që marrin deri atje. Le ta mbajmë pak te niveli i skuadrave, ç'a mund të ndodhë me Teutën se mund të bjerë në kategoria korrik 17 pikë në vendin e 9. Unoroj që mos dalë sepse ka shumë. Jo, të gjitha mundësitë janë për të rënë. Ka shumë ndeshje. Sepse ka ndeshje me Vllaznin dhe Vllaznia dje mundi. Ka shumë ndeshje në lojë sepse janë edhe dy faza për të luajtur apo kjo kush ndeshja e sa dishë kjo është java e dytë e faza e tretë pra janë edhe java e dytë po është dy faza po thjesht dy faza pra pik kanë lojë 12-13 ndeshje pik kanë lojë janë gjithë ekipet edhe pik kanë lojë ja titulli dhe jo për pikët që janë lojë për tre vendet e para për mua janë të konturuar nuk i shohon Laçin që ti hiqë Kuksit edhe Flamurtarit ose Kamzën me fjalë shoh skuadra që do lënë pik do psojnë që di me rrugës. Se kështu janë, kështu është rreshtimi, domethënë. Sa unë mendoj që ka edhe pavarësisht pozicioneve do jetë nga fundi kampionat do jetë ndër ekipet që do. Shikoj sa interesante është gara për vendin e dytë dhe vendin e tretë. E kam parasysh. Flamurtari është 35 pikë. Kuksi 32. Po pra. Laçi 29, Partizani 28, Luftëtari 27. Mos them që është ngar edhe Vllaznia me 21 pikë. Me çka kam pa javën e fundit? Me çfarë kam pa javën e fundit? Kemi garën, siç e thash edhe s'par. Për lartë edhe për poshtë. Për lartë kemi dy vëndet, dy tretë për kupat e Europës, sepse Korça si vështirë të t'i lejë gjitha neshe. Pavarësisht matematikës. Pavarësisht, pa nuk besoj, sepse nivelin e ka edhe, këse radhe ka neshe brënda, se ishe jashtë ajo neshe në Kamës. Unë shofë që ke këtu ndoshta rivalizon, ke kjo për treshen, Partizanin ndoshta hymën, sepse pash dje ndeshën me Kuksin dhe nuk është se Kuksi pavarësisht rezultatit 3-1, nuk është se kishte një diferencë të madhe në lojë. Partizani lujti, pastaj u penalizua se ngeli me 10 veta, po Partizani lujti, nuk është ndryshe nga të tjerë, Partizani po prodhon lojë.
dhe kontingjenti lojtarëve ka shumë të mirë. Pra ka lojtar shumë të mirë edhe drejtues, po janë duket sikur janë çik shumë shumë se sa duhet arrogant o korrë. Unë shoh, o tjetër punë pasaj. Sula shko zgjedh me arbitrin. O tjetër punë pasaj. Kontestoj vendimet e gjyqtarëve. Vetë teknik zbret dhe me lojtarët e gjyqtarëve. Vllai kryeministrit ai nuk pa thënë, ai shkoi qetësoi lojtarën e Kukësit, ai më shumë e cilsoi si e morë si princ se sa si drejtar, tha ç'a ke i tha. Pse shash me tifozët? Më shumë e kishte si një njerëz që po të merr në mbrojtje dhe po të këshillon se sa kishte për të konfliktuar me atë. Sa unë e di shumë mirë se ç'a i tha, dhe ç'a ke i tha, pse i provokon tifozët? Tifozët atë punë ka, jo po kështu ma kanë bërë gjithmonë thaj. Ai e mori hudhë dorën qafë dhe la mek, po ç'ke i tha? Më tepër si edukator, me fjalë i foli se sa si një drejtor klubi, por nuk do ta diskutoj. Edukatën e kanë familjarë ata, nuk është se nuk do të diskutoj për familjarë edukatë mallësh, po nuk. Jo, mos e shko. Nuk po diskutoj, nuk po diskutoj, por po diskutojmë tash po thoshim për këtë ç'po ngjet. Pra, unë e quaj Partizanin që do rivalizoj për vend 2 të 3. Kampionati është i hapur, por vetë Skënderbeu. Nuk e shoh unë Laçin, nuk e shoh. Pjesa tjetër pastaj është. Laçi nuk më bind që të jetë. Jo, po Laçi është vend 3, ka 30 pikë, në vend 4. Mirë, pra vetëm 2 pikë është larg vend 3. Ke kampionat shumë gjatë, janë shumë pikë. Shoh Partizanin që mund ata gjithnjë, pa këto parashikime se ato pa diskutojmë, po nëse Partizani do ketë këtë performancë ka pas ndeshjet e fundit, e shoh që do jetë rival për Europa Ligën, edhe objektivin aty e ka me fjalë. Kurse aty poshtë, siç e thash edhe më parë, unë pavarësisht se Durrësi është i parafundit, unë e shoh ekipin, domethënë vendin e katërt nga fundi. Me 13 pikë Durrësi shkon vend 3. Shiko, me ekipin e katërt nga fundi, ekipin e katërt, po vend i tretë mos marrë si pikë aman. Po. Kështu që nuk ndodh kjo. Kjo nuk ndodh sepse diferenca po them nga vendi 4 matematikore që është para vendi 6 vendi 7 po themi vendi 6 vendi 7 është luftëtar vendi 7 dhe deri ke vendin e 6 me 28 pikë kam dhënë 29 jo nuk është jo shumë pa matematikisht është apo jo sepse janë më mirë në fush po nga Gjirokastra e poshtë jo më e kam parasysh praktikisht them që ekipi se do të fundi Kamza nga Gjirokastra e poshtë është, unë i shof i soj nga hiq Lushnjën, që është jashtë lojë, është betejë. Lushnja 10 pikë. Kurse matematikisht është shofi. Shikoj, Durrësi, Shkodra dhe Gjirokastra janë ekuivalente një lloj si për të mbijetuar si për dal. Si për të mbijetuar si janë i soj. Pra të treja rrezikojnë me fjalë për të dal. Kështu që nuk është se kanë diferencë të madhe dhe kështu. Kështu me një fitore arrin direkt vend më lart në klasifikim, ose me dy fitore dhe një, për shembull Durrësi do luajë më rënë, do luajë Shkodra jashtë, ç'do Shkodra fitoj Durrësi, op, shkojnë gjërat ndryshe me kjo. Drilon matematika është e hapur këtu në kampionatin shqiptar të futbollit, përveç se Skënderbeut le të themi 46 pikë është ishi diferenca e konsiderueshme, duke pasur parasysh faktin që është një ekip që është gjithmonë bën diferencë dhe është në nivel më lart. Të bëj pyetje. Me çfarë ka Teuta kësaj jave? Teuta e ka me Flamurtarin Niko Dovana. Ndeshje shumë e vështirë. Shumë e fortë. Ati, kjo është një ndeshje që Teuta do të regoj vërtet, në fill pikës pari do të regoj njëre që Tranjiri, Gentian, Begeja, sa ka rritur të fusë të skuadrat të filozofin e ti përdojnë, motivoj lojtarët. Se pare skuadrat të skema janë se. Sigurisht, po është mënyra se si e i motivon lojtarët, besimi që u jep ka shumë rëndësi për lojtarët vinë pas një momenti tepër negativ, rreth 3 muaj pa rritur asë një fitore në kampionat, është një, janë 3 muaj, është një kohë shumë e konsiderueshme realisht, ndikon negativisht në gjendjen psikologjike të lojtarëve, por me gjitha të besoj që kjo është një ndeshje që luhet brënda dhe do i gjenë atë motivin e dur për të arritur dhe për të dhënë ndoshta edhe më të mirën. Realisht duke bazuar tek ndeshja në Shkodër, Teuta bëri një lojë mjaft mirë, ndoshta ishte edhe pak e pafat pasi mund kishte kaluar e para në avantazh. Opinioni publik ose opinioni sportiv le të themi të paktën ata që ndjekin futbollin thotë Teuta ka rënë në kategori. Absolutisht. Po jo, ka rënë Teuta. Jo, realisht tash, jo, mos shih gjendje matematikore. Po nuk po të shoh as matematikën asnjë gjë. Dy fitore, mjaftojnë dy fitore dhe katapultohesh shkon. Dhe kush do të humbë vend do të pas ndeshje? Po ku e di ti që një sekond, që më pa dy fitore ti do të humbas Shkodra. Po Shkodra të humbë sigurisht direkt, sigurisht. Po e ke marr dy fitore, në dy fitore e ke marr Shkodrës ndeshje direkte, e ke marr dy fitore luftëtare ndeshje direkte. Shkodrën në janar bëri goxha, bëri afrime me Malotën, me bëri goxha afrime në janar. Po shumë njëra apo i ke marr fitore pra ndeshje direkte dhe janë pikë që këto vlen dy fish. E para, e dyta.
Mjafton të marrësh dy fitore, rritet morali i ekipit. Dhe Teuta është një ekip që zhvillon futboll të bukur, pavarësisht se ka humbur për gabime individuale, por Teuta është një ekip që gjithmonë i jap shumë punë kundërshtarit. Po është problemi me aty, pra është problemi. Ka patur 6 ndeshje, 2 ndeshje me një sekond, 2 ndeshje me Partizanin. Ashtu bën gola dje. Po pra, shumë bukur. 2 ndeshje me Partizanin, 2 ndeshje me Skënderbeun, ndeshje me Kuksin, ndeshje me Kamzën. Pra janë gjitha ndeshje që Teuta ka kaluar e para në avantaj dhe më pas është në poshtur. Pa preashtim në të gjithë në të 20 ndeshje, përveç se ndeshjes djeshme, edhe në ndeshje që ka dalë. Kjo me Lushnjën. Ky është problem, po sigurisht edhe me Lushnjën, edhe e ka rrahur Lushnja madje. Dhe ky është problemi më i madh pra. Është gjuna. Sepse Teuta është një ekip që, okay, duhet ai sulmuesi, golashnuesi që bën golat, por aty është një element pozitiv, është një element pozitiv që aty bëjnë gola gjithë. Problemi është e mbrojtja. Kjo është ajo që trajneri Begeja duhet të rregullojë. Kam shtypjen. Pa ju e shikoni Teutën gjithnjë në ngritje tani apo jo? Sigurisht e shohën në ngritje sepse nuk ka arsye pse mos e shohësh në ngritje sepse. Ja, ja, fitoren e parë. Ja, skeptik jetoni. Patjetër, më patjetër që jetoni skeptik mund të jetë, është mendimi i jetonit. Po u them që jo, u them që Vllaznia, u them kampionati është i hapur. Nëse me Vlorën, nëse me nëse me Vlorën bën performancë pozitive, merr pikë, merr fitore, bën edhe pikë barazim, është një hap shumë pozitiv për Teutën. Teuta e tregoi që me Vllaznin. Pavarësisht se un poshtë, mënyra e lojës që ja fort, vetëm me shumë. Po, ka bën desh, po se vetë ka bën desh shumë. Po, po ballove Vlorën, domethënë një ekip i denj që me këto skuadrat e tjera përveç Korçës, me fjalë edhe Kuksit, me këto të tjerë mund të marrësh rezultate pozitive pa ne problem. Jeton ti si e shikon? Un pavarësisht dëshirës mirë për pa një tutje në gjithë në rritje, po të gjithë kemi dëshirë, po ideja timi është çik realist. Duke parë atë çka ka thënë, pikë janë shumë lojë. Shumë pikë janë. Dhe Teuta nuk është se ka një, themi ka lojë shumë të bukura në gjatë gjithë kësaj, në qoftë kësaj faze apo fazën tjetër, por që fatkeqësisht për gabimet e disa lojtarëve ka kapësuar gol dhe është ndëshkuar. Por ajo që ka më rëndësishme janë 3 pikët, dhe këto 3 pikë s'ka marrë. Kështu që detyrimisht unë shoh Teutën si një ndër 3 ekipet, për mua rrezikon më shumë. Deri në fund kampionatit edhe 16 javë. Ja dhe 6 pikë. Kam dhe Vllaznin, pavarësisht se kam dhe shumë lart me 3 dhe 9 e 4, janë 38 pikë në lojë. Janë 48 pikë në lojë. Pavarësisht sepse janë ndeshje ndeshjes me Skënderbeun, ndeshjes me Rreth 50 pikë, 50 pikë ka Skënderbeu. Në javën e fundit unë fusi në lojë, për mua dohet Kamza, Teuta dhe Shkodra. Edhe pse Kamza është shkputur, se Gjirokaza nuk e shef deri tani. Po ka kam shumë Gjirokaza ka ekip shumë më të mirë se ato të tjerat. Jo, problemi është që përveç tjerës Gjirokastra është bëllon futbol pur. Ka marrë pikë Kuksit, morë pikë në... Po, mundi Skënderbeu dhe ka ngritë shumë. Unë e shikoj Gjirokastrën ndër ekipet më simpatike të këtij kampionati. Pavarësisht se në fillim e nisi keq. Edhe ju largonte disa lojtarë. Po, më antipatiku Lushnja është? Jo, Partizani. Ti e tifozi Kuksit. Jo, apo s'ka lidhje me tifozi Kuksit apo i cilit ekip. Po një ekip i cili lufton në gjitha mënyrat e mundshme për përse në fush. Realisht Partizani ka gabuar. Në fakt mundohet me tifozët që janë tifozë më të rëmushëm dhe më shkat, domthonë, të shkatronin çdo gjë. Kemë drejtues që janë më shumë si kukumjashkës sa si drejtues. Mend se ç'bën Skënderbeu dhe ç'bën tjetri, po e nuk shikojnë problemet që kanë në ekip. Kemë një trajner i cili e përjashton lojtarin, zihet me arbitrat, shan dhe ofendon delegatin. E pa pranueshme. Që detyrimin mund të thash Partizani është një ekip më shumë kukumjashkës sa ekip që luan fush, por më shumë me të bën gam në përmedia dhe në për gazeta. Ndan të njëjtin mendim ti drejlon me jetonin. Realisht duke pas parasysh ngjarjet e fundit që kanë ndodhur, po marr rastin e fundit ndeshjen e Starovës në Vlorë. Patjetër, ndeshjen e djeshme pikë parë Dele dhe zyrtarët e Partizanit flasin që gjyqtari na humbi ndeshjen, gjyqtar kamikaz. Sa ishin të merituar kartonin të paktën? Po pra, jo, ata po thonë ai. Unë po them që ata akuzuan gjyqtarin, ndërkohë që ndeshja dje ka qenë gjyqtari ka bërë një performancë mjaft mirë. Ata tolerojnë në rastin e kartonit dytë kuq. Në tërësi të veprimeve që ka dhënë ka bërë një ndeshje mjaft mirë dhe e shohin humbin diku tjetër. Humbin duhet ta shohësh tek vetja, tek gabimet që kanë bërë gjatë kësaj periudhe. Partizani ka gabuar shumë duke filluar 3-4 vitet e fundit, ndryshim trajnerësh dhe e fundit ishte që në 2016-ën duke hequr Starovën dhe morën Agostinerin, pas humbën titullin, më pas vjen Sormani dhe vazhdon ky kalvari trajnerëve që ikën një italian, vjen Starova, vjen italian Starova. Starova aty rritet. Starova është goma si Begea, është goma rezervë. Po, si Begea. Edhe ky është problemi që ato nuk kanë një filozofi se si duhet ta ndërtojnë një projekt të ecin përpara, është thënë që presidenti i paktën Gazdemi ka deklaruar që unë nuk merrem me aspektin
administrativa apo të trajnerit, pasi këto çështje i vendosin gjithë si grup. Po çka vërtet ai vendos? Kam fikse së pari objektiv të ndërtoj stadiumin, ndërkohë stadiumi nuk është ndërtuar akoma, pasi do pa fiton titullin. Ç'a po ndodh me stadiumin e Partizanit? Asgjë nuk po ndodh. Po ishte parashikuarin stadiumin. Po ishte parashikuar media bën stadium, bën titullin, është ekipi i cili pretendon me merr trajner dhe merr Luciano Moçin drejtues, po në fund të shkon. Po fryrë artificiale janë këto të Partizanit të korrik. Fryrë artificiale. Do niset për të marrë kampionatin, po nuk marr kampionatin se Partizani nuk ka për shembull se po del për kategori. Ka se Roma këtë vit si kanë. Partizani për shembull nis me objektiv madh dhe nuk shkon objektiv, po jo se shko është eliminuar edhe nga kupa nga ekipi i Flamurtarit. Nëse kemi tre ekipe që shkon në UEFA, më supozojmë në Champions ke Skënderbeun. Po UEFA detyrimisht do shkojë fituesi kupës dhe kimshi me Flamurtarin. Ne duhet pranojmë një gjë që Partizani mas vitit 90 jetën në superiore ka pas shumë shkurtër. Pra historia e Partizanit mas 90 është shumë e shkurtër në superiore. Janë shumë pak dhe ka qenë gjithkohon kategori 2. Partizani ose për keq menaxhimit kam përshtypjen. Po sepse në kohën e sistemit e mbanin se mbanin se duhet mbajtur. Jo, tjetër gjë sistemi. Prit ta marrë. Le ta marrë mendimin se di çfarë do të them. Pra, vitin 90 e mrapa Partizani mund të ketë shumë pak kampionate që i ka luajtur superiore dhe pjesën ndërmuese të kampionateve i ka në kategorinë e dytë ose në kategorinë e parë se vjen kjo superiore. Tani quhet po prapë. Kategoria e parë se vjen mësuar 10 vjetër neve. Fakti është që ky staf që e ka marrë Partizani ka ngjall Partizani. Partizani tashi është ekip që rivalizon me ekipet lum futboll, neshet për shkakun derbi me Tiranën kanë qenë neshet zjarrta, pra filloi të humbur stadiumet dhe të tjerë, pra ka rikthy tifozërinë e tjerë, pra Partizani është ringjallur. Po a është Partizani ai i historisë vjetër që mban me Panajot Panon e me Lavdishmit që lutën me Torinon e me Kölnin e me këto? Tash këto po tentojnë të bëjnë diçka të tillë, po që të ndërtoshin skuadër të madhe ose skuadër me fjalë që luan kompeticione europiane, këtu je gjithmonë don vite, nuk është kollaj. Për shembull, eksperjenca më e mirë është eksperjenca e Korçës, që Korça po thon ndërtoi një skuadër, që është vitin 2009, erdhi duke arrit dhe sot e ka një skuadër më të mirë të Shqipërisë dhe ka bërë gjëra që si ka bërë njëri skuadër në historinë e futbollit shqiptar. Po kjo është edhe kjo padi kohën e vet. Mirë pra. Po padi kohën e vet të maturimit të skuadrës. Pra ka luajtur edhe Koça erdhi në kategori. Kategoria 2, por ne pra disa nuk erdhën direkt kampion. Me fjalë edhe kampionat që ja morën Vlorës apo Dimnes se ja morën kampionat nuk po gjykoj. Çfarë do të themë të utën vitin e dytë? Por pati ato fazat e veta të maturimit dhe skuadra kur hyni pastaj në hullin e vet, pra që hyri që filloi të prodhonte edhe para, se fillimisht skuadrat janë në kurrizë të investitorëve, ata ulën para. Në momentin që filloi skuadra nxjerr paratë vetë, atë fillon pastaj të ngrej. Skuadra pastaj është çështje e specialistëve që bëjnë politika kush do shitet, kush do blehet, shesin më të mirin, po këto marrin, pra ata që bëjnë klubet e mëdha, po e bën edhe Korça. Shumë i aplikon këtu për shet futbollist mbi 1 milion euro. Me fjalë, Amon ka gjetë tjetër se kush do të zëvendësoj. Dhe përse ishet me lehtë lartë atë. Dhe pikërisht pra, iku për shkakun një në iku Latifi, iku Berisha. Po, po kush erdhi se? Erdhi Sove, erdhën lojtar shumë të mirë që luajnë në kampionatin e Serie A në Itali, edhe lojtar që luajnë me dinjitet, kanë luajtur në Belgjik, kanë luajtur pa nëse vjen këtë. Partizani tenton të hyjë këtu. Po tenton të hyjë këtu dhe fakti për shkakun që ka marrë specialist huaj. Jo Moçi në këtë që ka një eksperiencë madhe kolosale. Pardon, edhe vazhdon të bëjë eksperiencë kolosale sepse këto që ka marrë Partizani janë me kosto të lartë pagesash, nuk është se ashtu, por akoma nuk është maturuar Partizani dhe tendenca për të ndërtuar stafe drejtuese me njerëz që janë lidhur me botën e sportit tregon dëshirën e Partizanit për ta rilindë skuadrën në nivele të larta. Akoma s'ka arritur diku duhet të jetë që të hyjë në hullin e asaj. Pastaj nëse fillon dhe prodhova se do kemi një Partizan sepse nuk hyn kollaj biznesmenë të mëdhenj në këto lojë. Hyn kur kanë një ide të qartë kokë se ç'do të arrijnë. Me fjalë edhe unë kështu mendoj unë, pa Partizanin këtu e shoh në këtë nivel, por nuk e shoh është duke dalë. Partizani thotë korrikush në moshën adoleshencë akoma i pamaturuar. Po ju çfarë mendimi keni? Me këtë që kanë treguar deri tani po përveç po themi moshë adoleshencë në Thojza ka treguar një keq menaxhim viteve të fundit. Pasi
merret një trajner X i besohet një projekt ambicioz dhe vazhdohet me atë trajner. Nuk mund pretendosh të marrësh një trajner të fitosh titullin brenda vitit. Sepse kjo nuk ndodh në asnjë vend. Marrësh një trajner, bën një projekt afatgjat, fillon të ndërton stadiumin siç e kishin në projekt, ecën me stadiumin, ndërkohë ndërton, punon me akademinë, nxjerr lojtar, bën një menaxhim të mirë, nuk mund fitosh kampionatin me lojtar të kategorisë kadër italiane. Luciano Moggi e përzur nga Italia për shembull. Tani e marrim tu e sillim si një ikon. Okej, okay, është ikonë e futbollit në Itali po. Është ikonë e mështrimit. Tash ikonë. Me ato që ka bërë, domethënë. Ikonë negative, figurë negative, futbollin marrim gjëra negative. Mund të thoya që ka një adoleshencë zhvonuar, jo se edhe kam përshtypjen të zgjasë në ca vite të tjera. Domethënë me këtë politikë. Ske besim të drejtues të Partizanit. Me këtë politikë po po ndjek, kam përshtypjen do zgjasë edhe pak. Sepse ti ke Saturë, ke një ekip të Skënderbeut cili për 2 vite do të kampion. Ke një ekip të Kukësit cili vitin e sezonin e parë, falë investimeve të politikës që ndoqi shkoi deri në play-off të Europa League. Në play-off në Europa League, do dolën në kampion. Dhe kjo jo rastësisht, por falë investimeve dhe projektit të punës së bërë. Partizani nuk është se po ndjek një politikë të tillë. Thjesht afro në emra qoftë lidhur me sportin jashtë apo edhe me politikën në Shqipëri, por që nuk ta bën asnjëra ekip. Mirë, minuta të rregullisë një mbas tjetër, por shkojmë drejt të fundit të emisionit, desha të ndaj mendim për secilin në lidhje me çështjen Skënderbeu. Çfarë po ndodh aty? Korrigjeta çfarë pritet? Çfarë masat administrative apo qoftë edhe ndërshkuese do të merren për skuadrën? Nëse do ndodhet diçka e tillë, siç kemi lexuar, do jetë një goditje shumë e rëndë për futbollin shqiptar, sepse Korça është ekipi që na ka bërë krenar në arenën ndërkombëtare, ka luajt ndeshje dinjitoze, ka hyrë deri në fazën e grupeve të Europa League, nuk është pak për se janë vende që kanë futboll shumë popullsi të madh dhe futboll të vjetër edhe nuk i ka rrin këto rezultate dot. Nëse do të jetë diçka do jetë një penalitet shumë i madh për neve, unë mendoj që me Korçën po luajmë para skena nga segmentet veçanta të UEFA-s. Sepse po trukosha 50 ca ndeshje, sa që thonë ata, në është një diçka paradoksale, që vështirë se ndodhë, se njëtë, pra ata vetë me ato që relacionën e tyre e kanë bërë pabesushme ato që kërkojnë, sepse edhe në qëfëse do trukosh ndeshje, duhet dhe partnerit, nuk rënë se e tango vetëm, do dhe partnerit, sepse nuk mund të përnazërë vetëm Skënderbeun dhe tjetër. Dhe pikrish para, kështu që mund duket i qik e exagjeruame dhe unë shpresoj që drejtuesit e lartë kasit të t'i vënë gishin kokës dhe të mos marrin hapën nxitume. Për mua Korça e ka marrë dënimin një herë për kampionatin 2000 për atë çështje, e ka marrë u penalizu një vit nuk doli në Kupën e Evropës, pavarësisht se vendin e kishte, dhe që po u kërkoj që edhe drejtuesit e lartë të futbollit shqiptar, por dhe opinioni shqiptar futboll dashës ta inkurajojë dhe të dalë kundra masave të tilla, mos fërkojmë barkun. Po s'është kanë duart, asnjë nga kanë duart. Asnjë nga është maskarlliku më i madh, do të ishte maskarlliku më i madh. Kampionati fitohet me garë, me kampionatizëm, jo duke dënuar një skuadër që ti hyj po shkollaj në tabelën e klasifikimeve. Luaj futboll gjithësisht, përgatit atë që thanë deri tash dhe meritoj atë që ashtu, atë që kanë bërë këta, kështu që unë mendoj që gjithë opinioni futbolldashës shqiptar, edhe drejtuesit të futbollit shqiptar, edhe drejtuesit e klubeve, trajnerët e klubeve, gjithë bashkë duhet bashkohen gjithë bashkë dhe ta frenojnë një diçka të tillë, sepse kjo nuk është në nderin e futbollit, por nuk është as në të mirën e futbollit, as në të mirën e vendit tonë. Ne shqyrë që arrim parametra të tillë dhe të tirozojmë me të ramë lart, kjo do të ishte një penalitet shumë i rëndë dhe që uroj që mos ndodhe. Është koha për sensibilizim. Unë kam përshtypjen që është përveç se është vetëm një kërkesë, por uroj që të mos ndodhë kjo gjë, pasi është ekipi më i mirë në Shqipëri, ekipi i cili ka bërë arritje që ka bërë Skënderbeu. Nuk besoj as të bëjë, ndoshta duan edhe shumë vite të tjera që të merren këto, domethënë këto kalimi grupeve me radhë. Kemi një situatë që akuzohet Skënderbeu për ndeshjen në Lisbon 1-4 dhe akuzohet po Skënderbeu për ndeshjen në Elbasan 4-1. Dhe pse Lisbona, Sporting Lisbonës nuk akuzohet, por vetëm Skënderbeu sepse humbi 4-1 dhe fitoi 4-1, apo në ndeshjen me të cilën u masakrua në Moskë nga arbitri. Kështu që them se besoj që edhe kasi do nuk është një thjesht një kërkesë e cila kam përshtim do nuk do bie. Një fund sapur do sfumojë. Po sepse s'mund të bësh kërkesë për Lisbonë Skënderbeu, por se ka shitë ndeshjen dhe ka blen ndeshjen me Sportingun, ndërkohë që Sportingu deri lart.
Sepse nëse ke si ndesh 4-1 edhe ke bler 4-1 do të thotë që ke rënë, ke bërë një farë dy para më vetëm atë burrën huaj se do të dalë ndeshja. Ndërkohë që vetëm Skënderbeu u lagët apo edhe Dinamo Moskës që po ndoshta vetëm për këtë ka denoncim po. Për çfarë si ka se denoncim kush e bëri? A po shkojnë faktet, po shkojnë provat. Prova është ajo. Dakor. Kështu që detyrimisht besoj se do bie. Plus edhe është ajo jemi një ne vetëm sportas nuk kemi, pasi të paktën këtu flasim për këtu. Dalin ngrihen në çoftë deputet shqiptar dhe fërkojnë duart. Do zoti bie Skënderbeu penalizon Skënderbeun. Çfuka çfuka deputet, për këtë deputet e ke fjalë. Fallëgorit dhe është ti je shumë mirë dhe je shumë gatshëm, është Erion Braçet, po ta se se Erion Braçet është Erion Braçet bën po është një gore e parlamentit po dhe po futet fund në sport. S'mund dal një sportdar shqiptar dhe thotë që isha do zoti skualifikojnë Partizanin dhe dalim ne. Atë Skënderbeu. Dhe kush do dal? Një ekip i cili skualifikohet në fazën e parë. Kështu detyrimisht mund të them që jemi jo sportdar së paktën për ekipet e vendit tonë. Po ju drejton çfarë mendimi keni? Realisht duke jo, gjithë mendimi kemi mendim pozitiv që të e para herë mos ketë masë administrative dhe masë sigurisht për futbollin shqiptar çfarë po ndodh realisht dhe çfarë pritet, kjo është ideja. Në futbollin shqiptar do ishte një goditje e madhe nëse Skënderbeu dënohet këtë ditë. Këtë ditë goditjen e madhe, por problemi çfarë po ndodh konkretisht? Problemi, unë nuk jam pjesë e FIFA-s, e UEFA-s, çfarë do të duam nuk dosja po është. Sigurisht që kam lexuar dhe kam informacion, por tani unë nuk jam dhe nuk e di çfarë vendimi do japi Komisioni Disiplinës dhe Etikës në UEFA. Ato dy inspektorë, tre inspektorë që janë marrë me këtë çështje kanë kërkuar që dënohet me 10 vite heqje dhe 1 milion euro gjob. Por kjo është një mas shumë e rëndë, nuk ka patur deri më sot asnjëherë masa kaq të rënda edhe një klub maqedonas është dënuar me 8 vjet me përjashtim nga kompeticionet evropiane, por Skënderbeun duan ta shohin nga që ne jemi një vend i vogël, gjithmonë kërkojnë ta bëjnë shembull. Dhe ndoshta është në këtë aspekt e marrin. Një nga zyrtarët e UEFA-s ka deklaruar që ndoshta deri në këtë moment ne nuk duam që të ndryrin dhe të na bëjnë pistë në thonjza kompeticionet si Champions League dhe Europa League. Megjithatë, ti ke raste shumë erë më të mëdha që kanë ndodhur dhe nuk ka pasur asnjëherë një reagim kaq të madh. Bazohen tek Federbet, për shkak se është një faqe e cila i monitoron, por po ta shohim edhe kjo faqe bazohet tek ato që shkruajnë mediat shqiptare dhe kam përshtypjen që duke bazuar dhe ajo që shkruajnë mediat shqiptare, ne zakonisht disa media kanë marrë në një farë mënyrë një fushat sigur kundër Skënderbeut, pra ndoshta dëshirojnë atë. Mund bazohesh në mediat ndërkohë që një gazetar del thot aty një gomar ligë dhe bazohesh në çfarë. Patjetër, rasti më i fundit gol.com është një site serioz, prestigjioz, gjithë e njohim dhe klikojmë, shikojmë lajmet aty. Pak më parë kishte zhvilluar një intervistë me Marko Radas, mbrojtësin e Skënderbeut dhe në fillim të artikullit bazohet dhe thoshte që mediat në Shqipëri shkruajnë se Skënderbeu do të dënohet. Në fakt, ky nuk është dënuar. Thjesht inspektorët e UEFA-s kërkojnë që Skënderbeu të dënohet, por është thjesht deklarata këtyre të që këto kërkojnë. Ja dhe ja kërkojnë UEFA-s. Ndërkohë ne në Shqipëri e morëm dënohet Skënderbeu dhe lajmi i parë dhe në faqet e mediave ishte që dënohet Skënderbeu me 10 vjet. Gjë e madhe. Por në fakt ku ishte dënimi këtu? Gazeta ku punon ti e ka dhënë atë? Të gjitha mediat, nuk po them gazeta ku e kam dhënë. Të gjitha mediat e kanë dhënë dhe këtë është ndoshta është një lloj qëndrimi që mbajnë. Sigurisht që duke u bazuar tek ngjarjet e fundit që ka ndodhur, sepse nuk është vetëm këto përfshin vetëm ekipet e vogla, po është Fenerbahçe, është Beşiktaş, pra ka ekipe që kanë arritur ke masa që i kanë dënuar 1 ose 2 vjet. Dhe ndërkohë një ekip të vogël duan ta bëjnë shembull, ndoshta edhe për të tremur duke ditur. Ekipi i vogël ndërkohë që Skënderbeu në 2 sezone që ka marrë pjesë ka marrë mbi 4-5 pikë. Ndërkohë që ke Interin pa 3 vjetëve mori 2 pikë në UEFA. Po pra, po Inter i vogël. Interi është në Itali, aq financa, aq menaxhim ka. Nuk po flasim për pikun e tij, po flasim për gjë tjetër këtu, nuk po flasim për pikë. Ekipi i vogël, se jo vend i vogël. Po më thuaj pak mos si ka ndodhur me Shqipërinë, vend i vogël gjithmonë është penalizuar, merri detin, merri tokën, merri këtë, merri atë. E njëjta gjë. Po ta kthej politikën, tani mirë. Politika pa është edhe kjo. Po okay. Mbarova argumentin. Ky është argumenti im që është ndoshta i fushat. Jemi mbrapa shumë minutash, kemi mbritur fund të emisionit. Duke falendëruar tre të ftuarit, ju le takim javën e ardhshme. Mirupafshim dhe natë mirë.